Ky djalë i ri quhet Omar El Adil Bek Dukagjinzadeh. Ai ka lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku një pjesë e familjes është përngulur prej disa dekadash nga Siria. Madje ende edhe sot, xhaxhaji Omarit jeton në Alepo të Sirisë, ku administron pronat e mëdha të familjes Dukagjini. Ata nuk e mbajnë rastësisht të mbiemër dhe as nuk e kanë vendosur për ndonjë arsye me kalimin e kohës, por i përkasin familjes së fuqishme mesjetare arbërore. Ata pretendojnë se janë dega islamizuare Dukagjinasve, e cila pati një rrugtim shumë të ndryshëm historik nga pjesa tjetër. When the library started digitalizing their old documents, digitalizimi i shumë dokumentave më ka ndihmuar të gjej të dhënat, për të siguruar qoftë edhe një paragraf për momente të caktuara që lidhen me familjen time, më është dashur të kërkoj edhe me muaj. It took me a month. Në kohën kur Omar nisi kërkimet për të shpluhur më shumë dokumenta për familjen e tij, ai vendosi të bënte edhe një test gjenetik, rezultatin e të cilit e vuri më pas në dispozicion të studiuesve. Po, sipas rezultateve që edhe ju na treguat, është padyshim një linjë tipike e Shqipërisë veriut, e gegëve. Është një nga linjat më të vjetra, një nga tre linjat kryesore që ka popullata e Shqipërisë veriut, duke krahasuar qoftë me databazën e projektit Rrënjët, qoftë edhe me një databazë globale ku mund krahasohen rezultatet nga të testuar nga gjithë bota. Kjo është një linjë me shpërthim demografik në mesjetën e hershme. Ka shumë fise të tjera në Shqipëri të veriut që janë nga kjo linjë, si për shembull fisi Krasniqe i Tropojës, fisi Nikaj, fisi Gashit Gurit, fisi Kastratit. Pra këto rezultate shkencore konfirmojnë se ai vjen nga një familje arbërore me origjinë nga veriu i Shqipërisë. Omar e ka kryer testin në një laborator shumë serioz amerikan, dhe ky është rezultati i nxjerrë prej tyre. Pa dyshim që është një rezultat gjenetik që është shumë e mundur që tjetë nga linja e Dukagjinasve. Pa dyshim që për të pasur diçka me siguri absolute, duhet të testohet një nga eshtrat e fisnikve që janë varosur mbase në Itali ose në Shqipëri në atë kohë të Dukagjinasve, ose të testohet një linjë tjetër Dukagjinase që mund të jetë diku në Itali. Nëse do të kishte një linjë të dytë krahasuese, kjo do ta bënte pa dyshim më të sigurt rezultatin e analizave. Por në çdo rast, historia e Omar El Adil Bek Dukagjinzadeh ka shumë elementë të tjerë pak të njohur që lidhen me familjen e tij, që prej shekullit të 15 e deri më sot. Por cila është historia e kësaj dege të familjes Dukagjini? Cili ishte i pari i tyre? Si u zhvendosën ata 500 vjet më parë? Fillimisht në Turqi dhe më pas në Siri, ku edhe qëndruan, çfarë shkruajnë autor dhe studiues të ndryshëm për ta. Kemi të bëjmë me një histori vërtet shumë interesante dhe për më tepër që ka mbetur larg vëmendjes për një kohë shumë të gjatë. Me një shtirje shumë të gjerë në viset veriore, Principata e Dukagjinasve ishte pa dyshim një ndër më të fuqishmet e mesjetës arbërore. Dy prej pinjollëve të kësaj familje, Pal e Nikol Dukagjini, morën pjesë krah Gjergj Kastriotit, Skënderbeut dhe princërve të tjerë në beslidhjen e Lezhës në 2 mars të vitit 1444. Pa dyshim më i njohuri prej kësaj familje ishte Lek Dukagjini, i cili u përposht i vion të kryengritjet anti-osmane edhe pas vdekjes së Skënderbeut në 1468. Megjithatë, shumë gjëra pas kësaj periudhe nisën të ndryshojnë, duke vënë edhe vetë Dukagjinasit përballë një zgjidhje të vështirë. U bë e qartë tani se trupat osmane nuk kishin më atë ledhë që vuri Skënderbeu, atë barierë që vuri Skënderbeu, kështu që qendrat shqiptare filluan dhe nga dalë të bie nën sundimin osman, dhe për para
këtyre ngjarjeve të vrullshme, ashtu si për shumë fisnik të tjerë shqiptar, edhe për Dukagjinasit, dilema tani ishte që ose të merrnin Aratin, pra të shkonin jashtë vendit, ose të qëndronin brenda vendit dhe të nështroheshin pra sundimit të ri Osman. Dokumentat historike flasin në fundin e shekullit të 15 për shpërngulje të mëdha e të njohura të familjeve arbërore drejt perëndimit dhe atyre zonave të cilat nuk ishin ende në pushtimin Osman. Megjithatë, pati edhe një pjesë tjetër të tyre që zgjodhën një rrugë të ndryshme. Dhe pjesa tjetër në fakt zgjodhi rrugën e hyrjes në bashkëpunim me shtetin Osman dhe përkundrejt kësaj edhe përfitimet që sillte integrimi në hierarkinë osmane, përfitime politike, përfitime ekonomike. Pra, një deg e kësaj familje, e familjes së Dukagjinëve, zgjodhi rrugën e islamizimit, rrugën e bashkëpunimit me Osmanët dhe inkuadrimin në hierarkinë Osmanë. Pragon Dukagjini, which was Nicholas's son. Pragon Dukagjini ishte djali Nikol Dukagjinit. Ai më pas e ndryshoi emrin dhe u njoh si Ahmed Pasha. U zhvendos në Stamboll dhe nisi të ngjiste shkallët e pushtetit. Military ranks to Grand Vizier. Pra Dukagjinasit u nda në dy degëzime kryesore. Një pjesë e familjes që vendosi të largohet pas pushtimit Osman, dokumentohet të ketë jetuar në shekullin e 15 dhe në fillimin e atit të 16 në një kështjell mes Slovenisë sotme dhe Italisë. Gjatë një kërkimi që kemi realizuar disa vite më parë në këtë vend, rezulton se të paktën deri në 1516-ën, pinjoll të kësaj familje zotronin jo vetëm këtë kështjell, por edhe 7 fshatra përreth saj. Në ndërkohë, dega tjetër, e cila zgjodhi të bashkëpunonte me shtetin Osman, të parin kishte Progon Dukagjinin, i cili u bë Ahmed Pash Dukagjini, një nga njerëzit më të fuqishëm për kohën në perandorinë Osmane. Ka qenë një nga njerëzit më të suksesshëm në kohën e Selimit të parë, Sultan Selimit të parë, një nga ata që u bë kryeministër, arriti deri në postin e Sadri Azamit, do të thotë vezirit të madh ose kryeministri, figura e parë në perandori pas sultanit. Në perandorinë Osmane si emër shfaqet në dokumentacion vitin 1503, me emrin Ahmed Pasha, aso kohë merr detyrën e Sanxhakbeut të Ankaras. Ndërsa në vitin 1511 ngritet në detyrë duke u bërë Belirbeu i Anadolit, pra e gjithë pjesës asiatike të perandorisë Osmane, pra një personalitet shumë i rëndësishëm, mund themi. Duhet të dimë që në rastin e hypjes në front të pinjollëve të dinastisë Osmane shpeshherë ka pasur konflikte të përgjakshme midis vëllezëve që pretendonin fronin, dhe në këtë rast pashai shqiptar me preardhje nga Dukagjinasit, me trimërit pashoqe, zotësit pashoqe, më poshti dhe asgjësoj të vllajin e Selimit të parë, pretendent ky rival për fronin, dhe në 1512 një siguroi Selimit të parë ardhjen e qetë në fron dhe mbretërimin e tij. Sigurisht mbështetja e Selimit të parë për të hipur në fronin e perandorisë osmane është një ndër arsyet thelbësore që i dhanë mundësinë Ahmed Pash Dukagjinit të ngjiste shpejt shkallët e pushtetit. Pikërisht kjo ngjitje e shpejt në pushtet i dha ati mundësin të kërkonte apo të lobonte për vendime të rëndësishme në perandorinë osmane. Si pas të dhënave, dokumentave, a i kthe u syt nga trojet arbërore duke kërkuar një lëshim pak të njohur.
Por çfarë kërkoi Ahmet Pash Dukagjini për zonën e Zadrimës? Dhe përse sipas studiuesve dhe historianëve, ky vendim ishte shumë i rëndësishëm? E veçanta e këtij personaliteti ose figure historike është se ishte i vetmi ndër vezirët e mbrëmjes së Osmanit që nuk e harroi dhënën e tij. Në vitin 1512 jepet në dokumentacione se ai ndikoi pikërisht në shpallën e autonomisë së Zadrimës, rajonit ose zotrimeve të hershme të dukagjinëve në Shqipëri. E veçanta ishte sepse ja kërkoi vetë Sultan Selimit personalisht, ja kërkoi si nder personale Zadrimat shpallet vakëf, të mos përfshihet në sistemin e timarit, pra mos si nënshtrohej spahive, mos paguante taksa për spahin, por u vendos se Zadrimat të ishte një krahin autonome në formë republike, siç e mërën Frank Bardhi në relacionet vitin 1637, dhe nuk paguante taksa as Sanxhakbeut Shkodrës, as Sanxhakbeut të Lezhës, por taksa të administroheshin direkt nga sultani. Dokumenti që përmendet nga Frank Bardhi dëshmon këtë kërkesë të Ahmet Pash Dukagjinit, që i garantoi Zadrimës dhe gjithë pjesës mes Shkodrës e Lezhës një status të veçantë si krahin e privilegjuar që gëzonte një lloj autonomie. Duhet qartësuar fakti se statusi që Zadrima fitoi pati një jetë gjatësi të konsiderueshme, edhe pse ishte në kuadrin e perandorisë osmane. Kjo republikë administrohej nga një titullar kryesor që ishte i peshkvi katolik i diocezës së Sapës dhe një këshill i lartë i pleqjve që përfaqësonte familjet më të mëdha e të fuqishme të zonës. Pra Zadrima nga periudha 1512 deri në vitin 1831 u administrua si republikë fal si republikë autonome në kuadrin e perandorisë osmane, fal pikërisht fal Ahmet Pash Dukagjinit, birit kësaj zone, mund të themi edhe birit derës ndimtarë të kësaj zone. Patjetër që në këtë aspekt edhe Dukagjinit, duke dashur për të dhënë një lloj autonomie në tokat e vjetra të tyre, reflektonin një le të themi dëshirë, por në të njëjtën kohë edhe një memorie historike të asaj se çfarë ata kishin zotruar më parë para një periudhe shumë më të hershme. Fillimisht si një ushtarak i suksesshëm, Ahmet Pash Dukagjini, në fundin e vitit 1514, arriti të bëjë edhe vezir i madh, apo thënë më thjesht, kryeministër i perandorisë osmane. Megjithatë, po kaq shpejt sa u ngjit, edhe u rrëzua. Pinjolli i Dukagjinasve në vitin 1515 u detyrua të largohet nga pozicioni i tij. Në po të njëjtin vit, ai u akuzua se po tentonte të organizonte një kryengritje ndaj sultanit. Ahmet Pash Dukagjinit ju pre koka. Por pavarësisht këtij qëndrimi të sultanit ndaj tij, kjo degë e familjes së Dukagjinasve nuk i ndërpreu marrëdhëniet e afërta me portën e lartë. Ahmed's son Mahmud, or Mahmed, excuse me, Mahmed Pasha. Djali Ahmet Pash Dukagjinit, Mehmet Pasha, u emërua guvernatori Alepos në Siri dhe gati e dyfishoi qytetin për nga madhësia. Ai vdiq pa e parë të përfunduar zjerimin, por shumë ndërtime i përkasin pikërisht atij. Jo thjesht një xhami, por edhe më se 200 dyqane janë ndërtuar në atë kohë. Alepo u kthye gjatë kohës së Mehmet Pash Dukagjinit në një qendër shumë të rëndësishme ekonomike.
djali i Ahmet Pash Dukagjinit, Mehmet Pasha, u josh nga pushteti në Perandorinë Osmane. Gjatë periudhës 1542 deri në vitin 1558, ai shërbeu si oficer i lartë apo sanxhakbe në vende të ndryshme, me së cilve edhe në Aleppo, Sirinë e sotme. Aleppi përmenda ishte qendra e asaj kohe e rrugëve tregtare, nga lindja, nga perëndimi, sepse ishte lidhur me Libin dhe me Libanin. Në anën tjetër ishte lidhur me shtetin Osman, në anën tjetër ishte lidhur me Persin dhe me Indin. Do të thotë ishin rrugë të cilat e bënin më të lehtë ekonominë dhe zhvillimin e qytetit. Studiues të njohur të periudës osmane, të fillimeve të erës osmane, kanë konstatuar se një shqiptar që shkonte vendosej diku, dhe sidomos një shqiptar që shkonte dhe vendosej diku me një post të caktuar, zakonisht ai tërhiqte pas vetes edhe bashkëvendas të tjerë. Sipas studiuesve, është fakt se pas emërimit në poste të rëndësishme, jo vetëm Dukagjinasit, por edhe figurat të familjeve të ndryshme fisnike arbërore, janë përpjekur të tërheqin pas vetes arbëror të tjerë. Ky është një element i evidentuar në dokumenta të shumta dhe lidhet me besimin e fortë që krijohej vetëm tek njerëzit me prejardhje nga e njëjta familje apo vend. Ajo që mund të themi me saktësi është që në varësi të pushtetit politik që ata përfaqësonin, përfaqësuesit e familjeve të mëdha apo qoftë pashallarë shqiptar, gjithmonë tradicionalisht mbanin me vete trupat elitë të tyre, të cilët i merrnin nga vendi i tyre origjinës. Dhe për më tej, këta ishin ata që shpërbleshin dhe me tokat shumëta për të mbijetuar dhe për të sjellë familjet. Do thoja se këta konsiderohen, më konsiderohen nga arnautët e vjetër ose shqiptarët të cilët kanë emigruar për herë të parë në ato troje të Halepit dhe Siris. Pavarësisht se në shtetin Osman kanë emigruar dhe të tjerë arnaut, shqiptarët, pasi u islamizuan dhe u ngritën në pozicione të ndryshme. Half of the old city, half of it. Shumica e ndërtesave sot në Aleppo janë nën pronësin tonë. Disponojmë edhe një pjesë të qytetit të ri. Shumica e dyqaneve në pjesën e vjetër janë pronë e Dukagjinasve. Vepra kryesore publike se kanë ndërtuar në qytetin e Aleppos, ku u bë tashmë rezidencë familjare e degës së islamizuar Dukagjinëve në Perandorinë Osmane, është xhamia Al-Alidia, e cila është e vendosur në pjesën e vjetër historike të qytetit Aleppos, në pjesën antike të Aleppos. Sot është në gjendje rënoje, sepse është shkatruar gjatë luftës civile në vitet 2014-2015 dhe gjendet pak zhurmë të kësaj xhamie, por është vepër e ndërtuar pikërisht nga Mehmet Pash Dukagjinzade. Well, honestly, my family's very reserved family. Familja ime ka ruajtur disa parime, si për shembull martesat. Ato nuk janë bërë jashtë klasës së saj. Ishim dhe jemi një familje konservatore. Familjarët tan kanë qenë të përfshirë në ushtri. Kemi patur njerëz në gjyqësorë pozicione të tjera të larta. Stërgjyshi imi ishte një ndër njerëzit më të pasur dhe të fuqishëm të Aleppos, dhe thuhet se me floririn që dispononte, mund të mbushte një pishinë. They said you could fill a swimming pool with his gold. Sipas dokumentave, pikërisht në Aleppo, Mehmet Pash Dukagjini realizoi shumë ndërtime me karakter fetar, por edhe kulturor e ekonomik. He was governor there and I think the është e qartë se zhvendosja e familjes në Aleppo të Siris nga Stambolli lidhet me pozicionin që mori njëri prej të parëve tanë. Ai ishte guvernator dhe patjetër që diti vesh të tjerash edhe të investonte për të rritur pronat e tij. Këto kanë mbajtur poste të rëndësishme, figurat për cilat unë fola. Dhe duke mbajtur poste të rëndësishme, natyrisht që këta ishin të shpërblyer nga shteti Osman me prona, me pasuri, kështu që gjendja e tyre ekonomike ishte, pra ishin njerëz të kamur, i takonin në pjesës së lartë të hierarkisë. Të
Të parët e mi kanë realizuar ndërtime edhe në Kosovë. Mua më duhet t'i saksoj të gjitha, por për shembull në Prizren është e njohur xhamia e Mehmet Pashës. Ajo është ndërtuar nga Mehmet Pash Dukagjini. Është një kompleks i tërë ndërtuar prej tij, ku përfshihet edhe shkolla, biblioteka e të tjera. Mehmet Pash Dukagjini vdiq në vitin 1557 në Stamboll. Gjatë jetës sa i pati 4 fëmijë, një prej të cilve, Ahmet Beu, u bë jo vetëm një ushtarak, por edhe poet shumë i njohur. Ai lëvroi mjaft në letërsinë e kohës, duke shkruar në disa gjuhë, me përqendrimin në tema të ndryshme që lidheshin me misticizmin. Megjithatë, prej pasuesve, më së shumti njihet Mehmet Beu, njeriu që në mes vitet 1571-1574 ndërtoi xhamin e Bajraklis në Prizren. Versaj, ndërtoi edhe medrese, hamam dhe një bibliotek. Interesant është fakti se kjo xhami që nga banorët shpesh u quajt Xhamia e Bajrakut ndodhet në krah të mjediseve, ku në qershor të vitit 1878 u formësua lidhja e Prizrenit. Shekulli 16 është e njëjta periudhë kur një tjetër pinjoll i familjes Dukagjini, Yahya Bey Dukagjini, u bë një ndër poetët më të njohur të perandorisë osmane. Sami Frashëri ka shkruar për të se ishte i aftë, qoftë me shpatë, ashtu edhe me penë. Megjithatë, një detaj shumë interesant mund të identifikohet në një nga veprat e Yahya Bey Dukagjinit, në atë që njihet si visare të fshehura, ku ai thekson edhe rrënjët e tij. Raca shqiptare është raca ime. Mbar populli im, mbar shpatën pranë. Ata trima si Petrita, nuk e kanë për gjë të ngrenë shtëpit mes shkëmbinjve. Kjo është dhunti e racës shqiptare. Ata njerëz janë gur të çmuar mes shkëmbinjsh. Ky nuk ishte i vetmi rast kur Yahya Bey Dukagjini thekson mes radhëve historinë e familjes së tij. Përkundrazi, farefisi im rrjedh nga paria shqiptare. Sojin e kam prej princerve të Dukagjinit. Sado që u bëra robi osmanëve, nuk e fshe dot. Yahya Bey Dukagjini vinte pikërisht nga kjo familje. Ai ka një varg në cilin është tregon origjinën e vet, kur thotë që un vi nga familja Dukagjini që zotron që ka zotruar në Shqipëri, pra ka një atë dhojnë e identitetit të vet kulturor prej nga vjendet të origjinës. Është një njëri cili kontribon shumë në rrymat sufiste të shkruarit poezi në perandorinë osmane dhe që ka lënë një gjurmë të pashlyeshme në artin mistik në perandorinë osmane. Pas intriga që ishi normale për kohën, Yahya Bey Dukagjini detyrohet të largohet nga Stambolli dhe si pas disa të dhënave jo zyrtare, ka vdekur mbi 90 vjeç në një pjesë rreth 100 kilometra nga Sarajeva. Por pavarësisht e mërimeve në zonat të ndryshme të pinjollëve të saj, dega e familjes Dukagjini e vendosur në Alepo të Siris, që prej shekullit të 16 nuk lëvizi më nga ky vend. Kjo edhe për shkak të pronave të shumta, të përkthyera në pasuri të konsiderueshme, që e vendosnin mes familjeve më të fuqishme në Siri. Ata kur nuk e kanë humbur trashëgimin e vet. Me sa un kam njohur nëpërmjet librave që kam lexuar nga studiosë të ndryshëm, ata nuk e kanë harruar kur trashëgimin, përkundrazi e kanë ruajtur nëpërmjet gjërave materiale, trashëgimisë materiale të prekshme, si ata i kanë marrë nga trojë shqiptar, nga principata e Dukagjinasve dhe i kanë dërguar dhe i kanë marrë me vete qoftë në shtetin Osman, në Stamboll, qoftë edhe në Halep, ku ende sot e kësaj dite ruhen disa veshje për shembull të kohës së Dukagjinasve. Pra kjo histori mund të ndahet në tre pjesë. E para është ajo e Lek Dukagjinit, i cili qëndroi deri në fund për të luftuar kundër ushtrisë osmane, derisa vdiq në vitin 1481 pas betejash të forta. E dyta
është ajo e pinjollëve që zgjodhën të largohen drejt Dalmacisë, Italisë së mëtej. E në fund, edhe pjesa tjetër që zgjodhi të bashkëpunonte dhe të përfshihej në Perandorinë Osmane, si dega e Ahmet Pash Dukagjinit. Okay, born in America. So I went to Un kam lindur në Amerikë, dhe kur një ditë u ktheva në Siri, u përballa me të vjetrën, të kaluarën. Mu tha, ne kemi ndërtuar këtë, kemi ndërtuar atë tjetrën e kështu me radhë. Kjo ishte manice për mua. Këtë lloj lidhje me të kaluarën, ti nuk e gjen dot në Amerikë. Nuk ekziston atje. Gjyshërit e mi ishin krenar që vim nga Shqipëria dhe kishim një të kaluar princërore. Një ndër të fundmit personazhet e njohur të dukagjinasve në Siri ishte Fuad B. Aladli, ministër gjatë mandatit francez mbi Sirin, pas përfundimit të luftës së parë botërore dhe rënjes së Perandorisë Osmane, Libani dhe Siria ju dhanën administrim francezëve. Një ndër të përzgjedhurit e tyre, për pozitën e ministrit, ishte pikërisht pinjolli i dukagjinasve. Yeah, I'm going to continue. Yeah. Me këtë që po bëj sot, duke kërkuar në dokumenta e gjithçka tjetër, dua të tregoj se ne jemi akoma. Ekzistoj mende. Do të vijoj të kërkoj për rrënjët e mia. Kushdo prej nesh ka një histori për të treguar. Një pjesë e familjes ende jeton në Alepo, ndërsa babai Omar, prej më se 50 vjetësh, është përngulur në Shtetet e Bashkuara, vend ku djali edhe ka lindur. A i rëfen se ka shumë shqiptar të tjerë të vjetër, apo Arnaut, që jetojnë në këtë qytet, por edhe në të gjithë Sirin e mëtej. Por sa mund të jetë numri tyre në të gjitha këto vende? Kërkohet, besoj një punë më e madhe dhe sidomos të atyre që njohin mirë gjuhët lindore, osmanishten, për të gjurmuar në arkivin perandorak që ndodhet në Stambol, pra arkivin e Perandorisë Osmane, për të parë më qartë se si ka ecur, le të themi, vijat lineare të këtyre personaliteteve të mëdha. Në përgjithësi, mund të them dhe që edhe 5 milion mund të jenë sot e kësaj dite, por vetëm në Siri llogariten me dokumenta që janë bërë nga vetë shteti i Sirisë, llogariten deri në 10.000 Arnaut me origjinë. Por më duhet të kujtojm, duhet të përmend edhe diçka tjetër, që shqiptarët në botën arabe nuk kanë mbajtur vetëm mbiemrin Arnaut ose Arnauti sipas vendit ku jetojnë, por kanë marrë dhe mbiemra nga vendet ku kanë ardhur. Për shembull në Siri kam takuar personalisht nga familja Gavoçi e Shkodrës, të njohur. Pastaj kam takuar edhe nga në Beirut të Libanit, familje me mbiemër Shkodra. Ajo që u besoi ka një rëndësi të madhe është që në bashkëpunim me institutet e historisë apo dhe të temi arkivave të këtyre vendeve, a dhe të përfaqësuesve të këtij komuniteti që vazhdojnë ose dëshirojnë edhe i njohin origjinën e tyre shqiptare, duhet ngritur pikërisht kjo lloj gjetur ky lloj dokumentacioni në ato arkiva që ekziston, për të ngritur dhe hartat lineare pasaj të gjenealogjive të këtyre familjeve që nga momenti që vendosen dhe se si ato fillojnë edhe përshtaten në ambientet e reja. Në fakt të dhënat për shqiptarët në këto zona nuk kanë munguar, edhe pse ato më të qarta lidhen më së shumti me Egjiptin, ku që prej kohës së Mehmet Ali Pashës dhe dinastisë së themeluar prej tij, që qeverisi për plot 150 vjet, është krijuar një komunitet shumë i madh shqiptarësh të vjetër. Ata nuk janë të vetmit, sepse të tillë ka kudo në të gjitha vendet përreth. Por gjërat në çdo rast janë fort mjergullta dhe asnjë dhënë apo dokumentim i sakt për numrin e tyre nuk ekziston. Kjo është një histori pak e njohur. Ajo lidhet domosdoshmërisht edhe me prezencën e shqiptarëve të vjetër, jo thjesht në Siri, por edhe në Liban, Jordani, Irak e në shumë vendet tjera, shqiptarë që kanë shkuar në këto vende për arsye dhe në periudha të ndryshme. Numri tyre nuk është i vogël, përkundrazi, llogariten nga të dhëna të ndryshme se kemi të bëjmë me një numër shumë të madh shqiptarësh, disa 10 mijë, ndoshta edhe më shumë. Çka do të thotë se organet përkatëse duhet të realizojnë studime të detajuara dhe të mirëfillta. Vetëm në këtë mënyrë do të mund të kuptojmë edhe këtë element mjaft të rëndësishëm
që lidhet me historinë tonë. Këtë element që vetëm përmes studimeve të detajuar dhe shtëruese do të plotësoj pikërisht këtë pjesë të historisë, këtë pjesë shumë të rëndësishme. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.